Neri shqiptar në qeveri BDI nuk pritet të jetë iniciatori mbi zgjedhjen e parakoshme që këtyre ditëve është bërë temë kryesore në vend. Kryesia qendrore pritet të mblidhet me siguri gjatë ditës së nesërme, ku siç mëson një zyrtarish Zhurnal, nuk pritet të dilen me ndonjë vendim përfundimtar mbi çështjen. Kryesia ka gjasa të mblidhet pas ditën e nesërme në selinë Tetov, por nuk pritet që ne të bëjmë hapin e parë rreth kësaj teme. Nëse këtë dëshirojnë VMRO, TPMN dhe LSDM, nuk ka përse ne të jemi kundër, ka thënë burimi për Zhurnal. Por në mbledhjen e fundit të kryesisë qendrore të BDI-s, zgjedhjet e parakoshme atë që u hapën si temë, përveç atyre presidenciale ku kjo parti forcon tezën për zgjedhjen e kandidatit konsensual. Zëdhënësi BDI-s Bojar Osmani mandje hodhi poshtë informacionin për sjelljen e ndonjë vendimi për zgjedhjet e parakoshme. Në mbledhjen e kryesisë kemi diskutuar për temën e presidentit konsensual dhe nuk e kemi hapur temën e zgjedhjeve të parakoshme, edhe pse ne gjithmonë jemi të gatshëm për të njëjtat nëse paraqitet nevoja, theksoi zëdhënësi BDI-s Bojar Osmani. VMRO DPMN ende nuk del me qëndrim zyrtar rreth nismës për kandidat konsensual për president, gjë që BDI e plason nga vjeshta e kaluar në tentim kjo për të imponuar si faktor vendimtar në zgjedhjet presidenciale. Nga VMRO DPMN nuk ka ndonjë koment këtë përsëritje edhe zëdhënësi BDI-s Bojar Osmani, me intencë se vazhdojnë bisedimet në koalicion për mundësinë për veprim të bërë bashkës zgjedhor. Drejtori i Qendrës për Komunikim me Median nga VMRO DPMN Ilija Dimovski ka thënë se ende nuk është hapur procedura brenda partijake për zgjedhjet presidenciale. Në VMRO DPMN ende nuk ka filluar procedura për zgjedhjet presidenciale, ka thënë Dimovski. Por krahas heshtjes rreth iniciativës konkrete të BDI-s, njerëz të afër me VMRO DPMN dalin me kritika të hapura rreth mundësisë për kandidat konsensual. Në seancën e sotme plenare në debatin lidhur me ndryshimet e ligjit për mediat, ai akuzoi se qeveria në kontinuitet e siguron pozicionin duke financuar medje me paratë e qytetarëve. Për së tepërmi, Don Kishotiane duket se çete flitet për lirinë e medjave dhe shprehjen këtu në parlament në propozimin e qeverisë, e cila 8 vite njërin nga themelet e qeverisë së saj e bën me reklamë të madhe në media, financuar nga paratë për fat të keq të qytetarëve për nevojat e tyre partijake. Për krimin e botës së tyre, u shpreh deputeti i opozitës Maqedonas. Kryesuesi i konferencës për siguri të Minyhut Ishinger i kaftuar të dy kryeministrat, atë grek Antonios Samaras dhe atë maqedonis Nikola Groev në një panel diskutim të cilën do ta udhëheq komisioneri Fyle me qëllim që të debatojnë për emrin. Por Dnevnik mëson se kryeministri i grek e ka refuzuar një ftesë të tillë, transmeton Zhurnal. Diplomati i gjerman Wolfgang Ishinger para disa muajve ka dërguar letër deri te dy kryeministrat dhe kishte propozuar që ky panel diskutim të mbajë më dishkurt në ditën e fundit të konferencës së Minyhut. Lidhja Socialdemokrate Maqedonisë përgatit ankesa për më shumë vende zgjedhore me të cilën do të atakojnë në listën zgjedhore para zgjedhjeve presidenciale të cilat duhet të mbajnë për 2 muaj. Pasi që numri më i madh nga kërkesat e opozitës për ndryshim të kodit zgjedhor javën e kaluar u bën përputhje me ato të VMRO, TPMN-s dhe BDI, tani partia Zoran Zaevit e problematizon edhe listën zgjedhore si argument i vetëm që do të shfrytëzojë për problematizimin e zgjedhjeve. LSDM edhe deri tani në kornizat e grupit punues ka pasur mos marveshje se evidenca e votuesve është e sakt, por prova konkrete për atë deri tani nuk kanë ofruar. Tani socialdemokratët do të shfrytëzojnë mundësinë ligjore të kundështojnë listën edhe pa konfirmim të dyshimeve për parregullsi në evidencën zgjedhore. Por derisa VMRO DPMN dhe BDI bisedojnë edhe pse ato publikisht nuk e konfirmojnë nëse së bashku me zgjedhjet presidenciale do të mbahen edhe zgjedhjet parlamentare dhe nëse ideja për president konsensual do të kalojë te Partia Maqedonase në pushtet, gazetari Milenko Nedelkovski, i cili në rrjetet sociale quan shoqërinë proqeveritare si bashkimi nga Aminta e tretë, në faqen e tij në Facebook propozon një epilog politik siç është në vijim. Ky Bojar Osmani thotë është koha që të vendoset një standard i ri. Pajtohem. Standardet e reja, BDI të përjashtohet nga qeveria dhe nga shteti, të anulohet marrëveshja e Ohrit dhe të kthehet preambula e vjetër në kushtetutë.
Sot dhe pas nesër maturantët e shkollave të mesme do të mbajnë testimin ekstern. Maturantët do të testojnë në dy lëndë, ndërsa në të gjithë shkollat është bërë publikimi listave se në cilat lëndë do të testojnë maturantët. Nga Ministria e Arsimit besojnë se ky testim do të kryhet me sukses duke pasur parasysh të gjithë përgatitjet që janë bërë me kohë, si publikimi i pyetjeve dhe koha e nevojshme për vërejtjet. Në javën e tretë të qershorit të këtij viti, saktësisht më 22 qershor, sipas të gjitha gjasave do të mbahen zgjedhjet parlamentare në Kosovë. Kështu ka konfirmuar burime ndërkombëtare për gazetën Zëri, sipas të cilave partitë më të mëdha në vend janë pajtuar që më këtë datë të mbahen këto zgjedhje. Për këtë datë janë pajtuar partia më e madhe në vend PDK bashkë me dy parti të tjera opozitare, LDK dhe AAK. Një bombë vendosur në një biciklet ka vrarë 6 polic që do të bënin vaksinimin kundër polimelititit në Pakistan. Në sulmin që ka ndodhur në qarkun Charsada është vrarë edhe një djalë. Sot është dita e tretë e fushatës së imunizimit ndaj polimelititit në Pakistan. Tre punëtorët shëndetësor janë vrarë të martë në Karachi.